Kryetari i Partisë Demokratike Durrës, Ferdinand Xhaferaj nga Porti i Durrësit, ka denoncuar ditën e sotme atë që kjo forcë politike e ka cilësuar si një skandal. Bëhet fjalë për koncesionin e terminalit të kontenierve. Porti i Durrësit është një aset ekonomik që po të shfrytëzohej si duhet, mund të shërbente për të përmirësuar jetën e shumë familjeve të Durrësit dhe të gjithë Shqipërisë. Por sikurse ne kemi ekspozuar me fakte, ky port nuk po shfrytëzohet për të përmirësuar jetën e qytetarëve, por po shfrytëzohet vetëm për të pasuruar xhepat e qeveritarëve. Kush është skandali më i fundit që ka denoncuar Partia Demokratike? Dhënia me koncesion e kësaj hapësire këtu, që quhet terminali i kontenierëve. Cila është historia e këtij koncesioni? Në tetor të vitit që kaloi, autoriteti portuar shpalli procedurat e tenderit. Në tender morën pjesë dy kompani. Njëra kompani gjermane, kompani shumë e njohur në këtë sektor. Kompani që menaxhon portin e Hamburgut, një nga portet më të njohura në Europë. Dhe kompania tjetër, një kompani e madhe pa njohur. Kompani malteze, kompani offshore. I vetmi fakt që dihet për këtë kompani është që një nga drejtorët e saj është hetuar për pastrim parash nga policia malteze, vendantar i Bashkimit Evropian. Ministria e Infrastrukturës ndërhyn, shkurton bën tender me procedurat shkurtuara me qëllimin që fituesin e tenderit mos ta vendosi transparenca dhe konkurenca, por fituesi i tenderit të parazgjidhet ai që ka paravendosur Rama Beu. Tani që unë flas për gjithë qytetarët e Shqipërisë nga Veriu në jug, i majt apo i djathtë, me parti apo pa parti, nuk është fare nevojshme të thuhet cila kompani e ka fituar tendrin. Të gjithë e dinë cin ka përzgjedhur Rama Bej. Tre janë pyetjet që kryedemokrati Durrësak i ka drejtuar kryeministrit të vendit Edi Rama, duke cilësuar portin e Durrësit si një aset të sigurisë kombëtare. Sipas Xhaferajt, kompanisë fituese të tenderit nuk i dihet pronari. Për zotin Rama kemi tre pyetje. Kush e zotron, ka detyrimin të thotë shqiptarëve, kush e zotron këtë kompani? Ai ka detyrimin të thotë shqiptarëve çfarë fshihet pas kësaj kompanie. Pse nuk respekton detyrimin ligjor që të tregoj kush janë përfituesit fundor të këtij koncesioni? Dhe e treta, Tirana duhet të gjejë shqiptarëve, është që si është e mundur që ky aset i sigurisë kombëtare të jepet një kompanie që nuk i dihet pronarit. Është natyrshme që as kërkush nuk pret përgjigje nga zoti Rama edhe për këto 2 muaj, sa ai nuk ka dhënë përgjigje për 8 vjet. Por ne presim përgjigje nga SPAK dhe çdo qytetar shqiptar tashmë e ka të qartë që dita e ndëshkimit për këtë grup të papërgjegjshëm, të korruptuar dhe arrogant po afron. Për çdo qytetar është e qartë që dita që këta do shporen nga zyrat e shtetit po afron. Për çdo qytetar është e qartë që jo vetëm po afron dita që këta do shporen nga zyrat e shtetit, po afron dhe dita që këta do përballen në zyrat e drejtësisë. Terminali kontenierëve në portin e Durrësit është dhënë me koncesion. Kompania fituese është Meselin e Malt dhe për 5 vite të ardhshme do të menaxhojë këtë shërbim me një vlerë prej rreth 30 milionë euro.